Fëmijë të rrezikuar nga lojrat dhe sfidat në internet. 2 minoren të vetflijuar vetëm gjatë një viti. Alarmi i madh që ngrihet pas përdorimit pa kriter të mjeteve teknologjike dhe aplikacioneve tek fëmijët. TikToku, një nga rrjetet sociale më kontroverse, emrin e të cilit mbajnë 2 raste fatale në Shqipëri. Lojrat e rrezikshme që vrasin fëmijë dhe roli në mungesë së institucioneve, shkollës, familjes së shoqërisë. Si duhet i mbrojnë fëmijët për t'i paraprirë një rreziku të tillë nga ekspozimi çdo ditë në rrjet? Njeriu modern ka investuar fort të gjitha kapacitetet intelektuale për inovacionin teknologjik. Interneti dhe pajisjet elektronike kanë përmirësuar shumë çka në jetën e përditshme, por kanë sjellë rrisje që dikur mbase nuk janë menduar. Në duar të fëmijëve sot gjen me siguri një telefon celular. Loja me top në natyrë është zëvendësuar me lojrat virtuale dhe me një pafundësi mënyrash të tjera, të cilat i mbajnë fëmijët e gozhduar pas ekranit vogël. Prej vitesh Shqipëria ka shënuar një rritje të aksesit dhe përdorimit të internetit nga të gjitha moshat, përfshirë këtu fëmijët. Të painformuar për rrisjet e shumta, ata lundrojnë për orë të tëra. Megjithse zgjerimi i përdorimit të internetit shpesh shihet si një arritje shoqërive, ka edhe një anë të errët, për të cilën flitet pak apo as pak. Interneti mbart një numër të madh rreziqesh për fëmijët, duke filluar nga dhuna, abuzimi apo shfrytëzimi seksual, bullizmi, gjua e urrëties online dhe një sër fenomenesh të tjera. Sfida online apo dhjetra lojra të ndryshme kanë përfunduar në fatalitete për fëmijë në Shqipëri e më gjerë. Kjo është një dramë e madhe. Është një dramë që na ka vënë përballë fëmijët me teknologjinë. Ktu ka një shkak dhe një pasojë. Shkaku nuk është teknologjia. Shkaku nuk janë sfidat virtuale vdekjeprurse. Shkaku janë një sër arsyesh të mungesës të mbështetjes emocionale nga ana e prindërve. Braktisja e tyre. Fëmijët ndjehen vetëm. Fëmijët ndjehen që duhet futen në një botë dhe ajo botë ku ata shkojnë është një botë që i lidh ata me shumë të panjohura, me sisteme pafund që nganjëherë janë dhe kurthe shumë të mëdha. Interneti dhe rrjetet sociale u krijuan me qëllim për mirësimin e komunikimit. Por ditët e sotme po kthehen në një nga varësitë më të mëdha në botë. Madje ekziston edhe një përcaktim shkencor i quajtur çrregullimi i varësisë nga interneti ose IAD. Një term që e përshkruan sindromën si të karakterizuar nga kalimi i sasive të tepërta të kohës në internet, në çate, në faqet e takimeve, media sociale, lojra në internet apo duke parë video. Unë do të thosha që qëndrimi për një kohë të gjatë në rrjetet sociale patjetër që krijon varësi. Në fakt, këto mjete kanë lindur që ne t'i vëmë në shërbimin ton, por jo ne të vijemi tërësisht në shërbimin e tyre. TikTok është një nga rrjetet sociale fajtore për rrëmbimin e shpejtë dhe pakuptuar të kohës së përdoruesve, e sidomos fëmijëve apo adoleshentëve. Ky rrjet social është në pronësi të kompanisë kineze ByteDance dhe gjeneron video nga përdoruesit, të cilat mund të jenë nga 3 sekonda deri në 10 minuta. TikTok u lançua në vitin 2017 globalisht. Për rreth 6 vjet, u bë një nga aplikacionet më popullore në botë, duke marrë rov gjatë pandemisë. TikTok është njëri nga aplikacionet që është totalisht jashtë kontrollit për sa i përket përdorimit në Shqipëri. Nga evidentime që janë bërë, paktën nga aktualiteti që ka ndodhur në Shqipëri me përdorimin e këtij aplikacioni nga fëmijët dhe adoleshentët, nuk ka asnjë aplikacion tjetër që ka më shumë se sa TikToku gjuhë urrëtie, diskriminim, dhunë, bullizëm, ekspozim të fëmijëve ndaj materialeve të papërshtatshme për moshën e tyre. Janë ndeshur edhe rastet të publikimit të rasteve të fëmijëve të cilët janë abuzuar seksualisht. TikTok ka krijuar polemika në të gjithë botën pas përhapjes masive.
Edhe pse në fillim nisi si një aplikacion me video kërcimesh apo këngësh, shpejt u kthye në gjenerues të disa aktiviteteve, shumë prej të cilave të rrezikshme, siç janë sfidat e ndryshme. Ka një sfidë të madhe ndërmjet adoleshentëve për të patur sa më shumë vizibilitet në rrjetet sociale. Dhe kushdo që ka, kjo matet me numrin e shpërndarjes së materialit, kjo matet me numrin e pëlqimeve që ti merr në një postim. Dhe sa më shumë që ti të kesh pëlqime në rrjetet në TikTok, pra për një material që ti hedh, për një video, sa më shumë pëlqime që të kesh, sa më shumë shpërndarje që të kesh, ti bëhesh më shumë i famshëm. Dhe në të njëjtën kohë, pra që në fillim, regjistrimi i këtyre materialeve bëhet për të arritur famën. Raporti kombëtar për sigurinë kibernetike të fëmijëve, i publikuar këtë vit nga Qendra Shqiptare për të Drejtat e Fëmijëve, vëren se TikTok është rrjeti social më problematik në Shqipëri, sa i takon incidenteve të raportuara nga vetë përdoruesit. TikTok është platforma kryesore për vitin 2022 për cilën fëmijët dhe të rinjt raportojnë pjesën më të madhe të incidenteve online, të ndjekur nga Meta, Instagram. Duke qenë se TikTok është një aplikacion që t'jep mundësinë që të performosh, të tregosh talente, por në të njëjtën kohë shikojnë që edhe personat tjerë kanë realizuar sfida të vështira, duke vendosur veten vërtet në pozicione kërcënuese për sa i takon jetës dhe duke mos menduar rrezikun apo duke parë dhe shembuj të cilët bëhen nga profesionistë, duke dashur të imitojnë fatkeqësisht nga aksidente që kanë ndodhur gjatë regjistrimit të materialeve të tilla. Në Shqipëri kemi 2 raste të fëmijëve të cilët fatkeqësisht nuk jetojnë më. Aktivistët e të drejtave të fëmijëve theksojnë me të madhe se në kohët e sotme kemi të bëjmë me një dukuri, e cila po prodhon pasoja të rënda tek fëmijët. Së pari, sot është alarmante neglizhenca ndaj përdorimit masiv të smartphone-ve, pas një kontroll nga prindrit. Një fëmijë adoleshent që qëndron online për orë të tëra, shpesh pa kontroll, e ka një shkak. Dhe ne sot harrojmë të flasim edhe si profesionist për atë që quhet neglizhenca e fëmijëve. Sot neglizhencë është që t'japësh një patllake tepër të avancuar, me teknologji super të avancuar, super shtrenjta. T'japësh një fëmijë pas edhe kontrolli, pas një lloj le të themi monitorimi të përdorimit. Nga mëngjesi deri mëngjesin tjetër, pra 24/7, dhe të kesh besimin që fëmia do të bëjë më të mirë me këtë pajisje. Në 20 vitet e fundit, Shqipëria ka patur një rritje të konsiderueshme të përdorimit të internetit. Tashmë interneti është pjesë e pothuajse çdo ambienti pune apo shtëpie. Nëse bëjmë një krahasim me vitet 2000, Shqipëria renditej një ndër shtetet me përdorimin më të pakët të internetit, me vetëm 1% të popullatës. Ndërkohë, në fund të vitit 2021, llogaritej afro 80% e popullsisë përdoruese e internetit. Për sa i përket përdorimit të celularit në Shqipëri, sërish viti 2021 ka një numër më të lartë krahasuar me vitet e kaluara, me mbi 2.635.000 përdorues në vit. Tashmë celulari është mjeti teknologjik dhe komunikues më i përhapur në botë, ku është vënë re edhe fenomeni të pajisurit me një telefon celular edhe fëmijët e moshave relativisht shumë të vogla. Nga ora 7 kur vi nga shkolla deri nga ora 11. Po edhe duke numëruar nga mëngjesi deri në orën 1. Telefonin tim të parë ka marrë kur isha 5-6 vjeçe. Edhe telefonin tim personal e ka marrë kur isha 12 vjeç. Duke qenë hapësira të mirë menduara për të thithur sa më shumë audiencë dhe përdorues, rrjetet sociale apo platformat e lojrave shpesh nuk kanë shumë parime. Mjafton vetëm që të gjenerojnë trafik, reklama dhe logjikisht para. Por le të flasim më konkretisht për sfidat dhe lojrat që konsiderohen me rrezik për shëndetin mendor dhe fizik të fëmijëve dhe adoleshentëve. Ne kemi pasur shumë raste të tjera, i kemi studiuar këto. Ka kërkime shkencore në lidhje me sfidat, jo vetëm të TikTokut, por janë edhe disa aplikacione të tjera. Janë sfida të cilat janë vdekjeprurse. Janë 10 sfida sot vdekjeprurse të listuara nga shumë organe ligjzbatuese europiane dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto kanë të bëjnë me faktin që e involvojnë fëmijën të garojë, të ketë adrenalin, të marrë pjesë, të jetë krenar për atë që arrin. Por kosto, fëmija të nuk e di, dhe kosto është edhe jeta. Lista është e gjatë dhe pothuajse çdo vit përditësohet prej sfidave dhe lojrave të reja, të cilat futen në treg. Dhe filloj me atë që quhet
Blackout Challenge. Pra, shikoni çfarë ftojnë këta fëmijën të bëjë në një aplikacion. Provokon një mbytje, ti nuk do mbytesh, por në një moment të caktuar do fillosh të shikosh ëndra shumë të bukura, ëndra me ngjyra, një realitet komplet tjetër. Dhe kjo i çon fëmijët si nëpër pralla, të mbërrin deri aty, të sfidojnë dhe jetën e tyre, vetëm për të parë me kurreshtje çfarë ka. Dhe ajo kurreshtje është vrastare. Ndoshta asnjë sfidë e mediave sociale nuk është dëshmuar aq vdekjeprurse sa kjo sfidë, e cila nxit fëmijët të mbyten derisa të humbasin ndjenjat. Kjo bëhet duke mbajtur frymën për periudha të gjata kohore. Shpeshherë mund të përfshijë edhe fatalitetin, pra mbytjen. Sfida ka ekzistuar në një farë forme që nga vitet 1990 dhe rishfaqet her pas here. Shumica e lëndimeve që lidhen me këtë sfidë ndodhin kur pjesëmarrësit, shumica e të cilëve janë të mitur, u bie të fikët dhe goditen me objekte në dhomë. Një rënje e keqe mund të shkaktojë një tronditje ose traumë mjaft serioze. Ndërprerja e oksigjenit në tru mund të jetë e dëmshme. Nëse mbahet për një kohë të gjatë, mund të çojë edhe në koma. Shumë fëmijë kanë vdekur për shkak të kësaj sfide. Prindërit e 2 fëmijëve në Texas dhe Milwaukee të Shteteve të Bashkuara janë bashkuar për të paditur TikTok për algoritmin e tij të papërgjegjshëm. 2 vajzat vogla u mbën jetën duke provuar sfidën Blackout Challenge. Deri përpara pak kohësh, TikTok kishte shumë përmbajtje të dhunshme, të cilat nuk kishin filtra. Ky aplikacion ende njihet për përmbajtje të papërshtatshme në dëm të audiencës më vulnerabël, fëmijëve dhe adoleshentëve. Nga mosha e vogël, mua një vit më ndodhi që më ndikoj një rast të keq në mendje dhe i kisha vetëm në mendje, nuk më dilte, po pastaj kam harruar. I më doli në TikTok një njeri i shtrirë në tokë, i kishte dalë kafka sepse një njeri tjetër po e gjuante me sopat në fytyrë, edhe nga komentet që pash unë aty, pash që ato po jepnin edhe sheqer për të rritur, për ta ndjerë edhe më shumë këtë dhimbjen. Megjithatë, CEO i TikTok, Shou Chu, në dëgjesën që pati para Kongresit Amerikan, e mbrojti aplikacionin, duke thënë se do të kishin prioritet kryesor sigurinë e fëmijëve dhe adoleshentëve në këtë rrjet social. And I think TikTok is inspiring a new generation to discover a passion for math and science. Sfida Charlie është një tjetër lojë kontroverse konsideruar e rrezikshme. Kjo është një lojë hamendjeje, në të cilën përgjigje e supozuar për një pyetje gjendet duke pritur që një laps i ekuilibruar të tregojë drejt, po ose jo, të vizatuar në një flet letre. Charlie, a do na vizitosh natën? Charlie, a do na vrasësh kur na vizitosh? Loja është një mishëri modern i një loje më të vjetër spanjolle të quajtur Juego de la Lapicera. Charlie është popularizuar në botën anglishfolse në vitin 2015. Loja përfshin kryqëzimin e 2 stilolapsave ose lapsave dhe më pas, duke i bërë pyetje një fuqie të mbinatyrshme të quajtur Charlie. Charlie, a do na vizitosh natën? Më pas pritet që lapsi i sipërm të rrotullohet për të treguar përgjigjen e pyetjes. Pyetja e parë që të gjithë bëjnë duke folur është: a mund të luajmë? Ose a jeni këtu? Ose a je aty? Lapsi i sipërm është i balancuar në mënyrë të lehtë në një pikë qendrore e rrotullimi. Kjo do thotë se mund të rrotullohet lehtësisht nga fryrjet e lehta të erës ose frymëmarrjes së lojtarëve që presin lapsin të lëviz. Shumë persona e kanë denoncuar sfidën e Charlie si demonike. Disa egzorcist promovuan idenë se loja shkakton posedim shpirtëror, një shqetësim i përsëritur nga myslimanët në Jamaika dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Në prill të vitit 2017, qeveria e Libis e ndaloi lojën, duke e konsideruar shkaktare për 6 vetvrasje. Në Shqipëri, ka gjurmë që tregojnë që kjo lojë është luajtur nga fëmijët shqiptar. Do bëjmë Charlie, are you here? Një video e ngarkuar në YouTube tregon 2 fëmijë jo më shumë se 12-13 vjeç duke luajtur këtë lojë në orën 3 të mëngjesit. Çuna, do përtasim më shumë se kemi fikse mos na dëgjojnë ata të shtëpis. Charlie, are you killing me? Charlie, are you killing me? Oh my God! Shkojtë no!
Ti gjak. Wow! Qona gjak! U këta si një fazolet. Bek shumë videos. Kam bërë një sfidë Charlie, po nuk ishte e vërtet. Se unë nuk e kuptova fare, isha e vogël e kuptova se do ndodhte. Edhe kam bërë me shoqjet e mia, edhe unë e kuptova që ajo nuk do ishte vërtet, edhe për ta friksuar ato, unë i fryja lapsit. I fryja për t'i friksuar shoqjet, dhe ato që mendeshin, lëvizi lapsi. Inside Story i është drejtuar policisë së shtetit me një kërkesë për informacion nëse ka patur raste të denoncuara apo trajtuara në lidhje me lojra të rrezikshme online. Zyrtarisht, policia konfirmon se kanë evidentuar disa adresa të rrezikshme, si Balena Blu, Jonathan Galindo apo Momo. Sfida Momo është një sfidë që u përhap përmes mediave sociale. U raportua se fëmijët dhe adoleshentët po ngacmoheshin nga një përdorues i quajtur Momo për të kryer një sër detyrash të rrezikshme, duke përfshirë sulme të dhunshme, vetlëndim, dëmtim të tjerëve dhe vetvrasje. Raportet u bazuan në historitë të adoleshentëve, që ishin në shënjestër nga njerëz që e prezantonin veten si një personazh i quajtur Momo, duke u përpjekur t'i bindin njerëzit që t'i kontaktojnë ata përmes telefonit të tyre. Ashtu si me sfida të tilla si Balena Blu, lojtarët udhëzohen të kryejnë një sër detyrash. Refuzimi për ta bërë këtë përballej me kërcënime dhe fotografi të tmerrshme. Kjo lojë në vitin 2019 arriti të krijonte një panik mbar botror. Forcat e policisë, shkollat dhe organizatat e dedikuara për sigurinë e konsumatorëve në internet lëshuan aso kohe një numër të madh këshillash se si fëmijët të mbroheshin për të mos rënë në këto gracka online. Këto lojra online konsistojnë në marrjen e të dhënave personale të lojtarëve, më pas në përfitimin dhe administrimin e fotove e videove me veprime seksuale e në fund duke i kërcënuar në dëmtime me mjete prerëse në pjesë të ndryshme të trupit, në shumë raste te krahët dhe disa raste ekstreme janë shtyrë në vetvrasje. Sipas të dhënave që policia disponon, grup mosha me riskuar ka qenë 10 deri në 16 vjeç. Janë disa dhjetra raste të zbuluara, por numri i situatave të rrezikshme mund të jetë shumë më i lartë, pasi jo të gjitha episodet janë denoncuar. Janë evidentuar mbi 30 raste të përdorimit të këtyre adresave, ku janë kryer veprimet e para hetimore, dokumentimi i ngjarjeve. Në deklarimet e marra prezent kanë qenë edhe psikologu, ku rastet edhe më pas janë trajtuar nga psikologët deri në rikuperimin e plot. Policia e shtetit ndër të tjera thotë se rastet konkrete duhen denoncuar, ndërshkuar dhe jo anashkaluar. Kujdesi më i madh duhet të jetë e familjet, që nuk mund të neglizhojnë aktivizimin e fëmijëve në lojra të dyshimta. Në bashkëpunim me Access, evidentohen lojra të tilla e raportohen apo mbyllen që mos të kenë akses në vendin tonë. Informacionin për këto adresa apo lojra i marrim nga partnerët tanë ndërkombëtar, mësues, prindër, nxënës, psikolog, OJF-t që merren me fëmijët e tjerë. Ishte 6 maj vitit 2021, kur salla operative e komisariatit të policisë së Shkodrës u njoftua se në spitalin rajonal kishte shkuar një pacient i mitur, i cili ishte pa shenja jete. Bëj fjalë për një 11 vjeçar nga fshati Gurizi. Ai është vetvarur në mjediset e shtëpisë. Babai i viktimës kishte deklaruar para hetuesve se nuk kishte vërejtur ndonjëherë ndonjë shqetësim nga sjellja e djalit të tij tashmë të ndjerë. Siç citohet në dosjen e prokurorisë së Shkodrës për rastin, është kontrolluar telefoni i viktimës e më pas është sekuestruar për t'i bërë një ekspertim më të specializuar. Është marrë vendim për kryerjen e ekspertimit teknik dhe aparati së bashku me vendimin e datës 16/9/2021 është dërguar në IPSH Tiranë. Edhe pas rreth një viti nga vendimi, rezulton se nuk është përfunduar akti i ekspertimit teknik. Nga hetimi i ngjarjes, ka rezultuar se i mituri 11 vjeçar, ka kryer vetvrasje për shkaqe personale dhe emocionale.
Ngjarja nuk lidhej me ndonjë veprim të dhunshëm apo sjellje keq trajtuese sistematike ndaj tij. Veprimet e të miturit janë kushtëzuar nga gjendja emocionale dhe mosha e mitur e tij dhe duhet të kenë qenë të pamenduara por rrethana të momentit. Prokuroria e Shkodrës mori vendimin për kryerjen e ekspertimit teknik kompjuterik të aparatit telefonik të fëmijës. Dyshoi se prej aty mund të zbulojë arsye e vërtet që e shtyu 11 vjeçarin të kryente aktin ekstrem për jetën. Në këto kushte, me qëllim nxjerrjen e të dhënave në interes për hetimin, linde domosdoshme hapja e aparatit telefonik dhe kryerja e ekspertimit teknik kompjuterik të aparatit telefonik për t'ju dhënë përgjigje pyetjeve. Të nxirren të dhëna nga rrjetet sociale Instagram, TikTok e tjerë, siç janë komunikime, foto e çdo informacion i mundur nga aparati telefonik objekt ekspertimi. Të nxirren komunikime WhatsApp, Messenger e tjerë, nëse ka nga aparati telefonik objekt ekspertimi. Nuk mund të shkosh direkt në vetflijim, pa përjetuar disa momente ankthi, frike, pagjumësia i sjell këto gjëra çrregullime në organizëm dhe pastaj i çon atë që ne e quajmë depresion në atë fazën më të rëndë të individit, ku gjejmë edhe rastet e vetflijimit. 7 muaj më vonë, në 21 nëntor të vitit 2021, fshati Golem i Lushnjës u trondit nga lajmi se një 13 vjeçar ishte vetflijuar. Sikurse u raportua në fillim, ai po realizonte video për TikTok. Ende pa ushuar frika dhe dyshimet për vetvrasje në Gurtëzi, një tjetër ngjarje drejtonte tek lojrat e rrezikshme online. Kemi edhe një grup fëmijësh që janë të mbyllur, e kanë të vështirë të komunikojnë, e kanë të vështirë të tregojnë anën e tyre emocionale, i përjetojnë shumë fort emocionet dhe kjo mbyllje në vetvete dhe shpeshherë qëndrimi në këto rrjete sociale, sfidat që vijnë aty, janë të papërballueshme për ta dhe kjo mund të çojë drejt asaj që ne i themi vetflijimit. Golemi është një fshat në hyrje të Lushnjës. Shkolla ku studionte i mituri, sot është e braktisur dhe mbyllur me drynë. Një fushë e madhe futbolli, ku sot lëvizin vetëm pulat e fshatit. Një barak e vogël, që dikur ka shërbyer si dyqan akulloresh, dhe një biçikletë fëmijësh e harruar para derës së shkollës, krijojnë një mizasken të trisht. Askush nuk do të flas para kamerave në Golem për këtë çështje. Ata duan si shton të respektojnë dhimbjen e familjes, të cilët pas ngjarjes kanë lënë Golemin dhe Shqipërinë. Edhe familjarët e të ndjerit nuk preferojnë të flasin publikisht, pavarësisht se jashtë kamerave. Na konfirmojnë edhe një herë për elementin TikTok të dyshuar që në fillim kur ndodhi ngjarja. Në fakt, sfidat e TikTokut vitet e fundit kanë qenë një problem i madh, pothuajse për të gjithë grup mosha, duke nisur që nga fëmijët e adoleshentët, pasi janë grup mosha të cilët preken më shumë dhe kanë një ndikim të madh edhe në shëndetin e tyre mendor. Ne kemi parë që ato kanë pasur edhe realizim të veprave të vetflijimit, gjëra që janë akte shumë të rënda dhe të pamenduara që vijnë vetëm për efekt përdorimit të këtyre platformave. Fëmijët rrinë deri në orët e vona të natës, ndërkohë që prindrit janë në gjumë, rrinë me celular apo me iPad. Ish-ministri i Arsimit dhe Sportit Evis Kushi, aso kohë reagoi e tronditur dhe kërkoi në mënyrë urgjente që shkollat, familja dhe shoqëria të merrnin përgjegjësi për ngjarje të tilla, duke kërkuar hapjen e një debati publik. Urgjente, jam e tronditur nga ngjarja e fundit e 13 vjeçarit në Lushnjë. Aksesi fëmijëve në internet për një kohë të gjatë dhe në informacione të pakontrolluara dhe të parekomandueshme për moshën e tyre është nga çështje që unë kam ngritur vazhdimisht në takime të ndryshme. Edhe para pak ditësh e ngrita si alarm në takimin e zhvilluar në kuadër të projektit Shkolla për Shëndetin, ku theksova nevojën e një debati të gjerë publik për këtë emergjencë shoqërore. Jo vetëm shkollat dhe institucionet, por edhe familjet dhe çdo individ duhet të marrë sot përgjegjësinë për këto raste fatale. Dhe ne kemi këmbana alarmi në Shqipëri. Në harkun kohor të 6 muajve humbëm 2 fëmijë, njërin 10 vjeç, tjetrin 13 vjeç. Të dy këta ishin në ambiente sociale, ishin në shkolla. Pra nuk ishin vetëm në këto aplikacione, nuk provonin dhe garonin vetëm në to, po ishin grupe të caktuara dhe vetëm ata mbetën viktima. U kërkua me të madhe nga ana e institucioneve për të zgjidhur këtë çështje. U premtua nga ana e Ministrisë së Arsimit që do zhvillohet një debat i madh publik për këtë. Deri më sot unë nuk kam dëgjuar të ketë në një debat publik. Ka kaluar kohë, por ende nuk ka patur një debat të mirëfillt në lidhje me këtë fenomen shqetësues që kërcënon mirëqenien e fëmijëve shqiptar.
Historitë me të miturit shqiptar që kanë provuar lojra dhe sfidat e rrezikshme nuk janë të pakta. Një adoleshente 13 vjeçare nga Tirana tregon për Inside Story se si një shoqe e saj i mbijetoi një sfidë të rrezikshme të quajtur Speed Dreams. Kam pas një shoqe, edhe akuma e kam, që ka bërë atë lojën Speed Dream më duket që i kishte emrin. Ajo e bëri për kohë se ka kujtuar që nuk do ndodhte vërtet, e bëri, i rat fikët për një minutë, erdhi mami e çuan në spital, po akuma është gjallë dhe i thashun ke bërë një gjë super jo normale, nuk je mirë. Sipas shoqes time ajo mori një litar ose rip, e vari rreth e rrotu qafës edhe ngjiti në një vend, ose e lidhi në një vend, edhe u ngjit në një karike edhe në fund fare, jo një karike, si një divan, i lëshoi këmbët nga divani edhe ndeti disa sekonda varur te litari. Këto histori të vërteta që vijnë nga fëmijët dhe adoleshentët shqiptar flasin për normalizimin e këtyre sfidave te kjo grup mosh. Lojrat online, që përfshin ndarje në grupe të mëdha apo të vogla me të panjohur, kanë rreziqet e tyre, për të cilat fëmijët, por edhe prindërit shqiptar, ende nuk janë ndërgjegjësuar sa duhet. Duke filluar nga bullizimi që për mendimin tim është problematika kryesore që shfaqet online. Për të luajtur një lojë, ti duhet që kohët e fundit kryesisht duhet që patjetër të krijosh një ekip dhe ky ekip krijohet online me persona që jetojnë në çdo cep të botës. Kështu që në këtë moment ti duhet kontaktosh me këto persona dhe duhet që të krijosh një ekip për të arritur, për të luajtur një lojë dhe për të arritur sukses në lojë. Problemi në këtë rast qëndron se shumë persona, duke përdorur aftësitë e tyre, fillojnë dhe bullizojnë dhe manipulojnë të rinj dhe të fëmijët në mënyrë që të kenë një lloj avantazhi në lojë. Fëmijët që luajnë lojra në internet janë të ekspozuar ndaj rreziqeve nga më të ndryshmet. Shpesh ka persona të rritur që përfshihen në lojë me minorenët. Madje ata shpeshherë mund të shtiren sikur janë fëmijë për të krijuar shoqëri, por qëllimi i tyre mund të mos jetë i mirë. Mund të duan të fitojnë besimin e fëmijës, me qëllim që t'ju bëjnë keq në një moment të dytë. Problemi i dytë është përdorimi i webkamerave, që në fakt kanë ekzistuar me kohë, por sa kohë kanë ekzistuar webkamerat, aq kohë ka ekzistuar edhe hakerat të cilët mundohen të kenë akses në këto webkamera. Me përdorimin e lojrave të reja, kërkohet përdorimi i webkamerave se ti të ndërveprosh sa më mirë me personat e tjerë. Dhe në këtë rast ndodh që hakerat janë akoma më shumë aktiv gjatë kësaj periudhe, duke përfituar dhe duke marrë akses në përdorimin e kamerës që një person përdor. Problemi në këtë rast qëndron se përdorimi dhe aksesi në kamera, në webkamera, nuk ndodh vetëm gjatë përdorimit të lojës, por nëse ky është i suksesshëm, personi ka 24 orë akses në webkamerën tënde. Përveç lojrave dhe sfidave online, për fëmijët dhe adoleshentët, ka edhe rreziqe që lidhen me ngacmimin seksual. Platforma të ndryshme chatimi apo njohje mund të degradojnë nga një bisedë e rëndomt dhe një ngacmim të mirëfillt. Omegle për shembull, është një rast i një platforme ku përdoruesit kanë raportuar se kanë hasur për mbajtje lëkurishësie ose seksuale. Unë dhe vëlla im kemi pasion futur aty ka shumë rrallë mund të takosh njerëz të mirë, domethënë që mund të flasin me ty, nuk kërkojnë gjëra privatësie. Edhe aty më shumë ka njerëz që tregojnë gjëra që nuk duhet t'i shikosh në moshë shumë të vogël. Na ka ndodhur një herë mua dhe vllajt tim, po flisim në Omegle, na doli një gjysh që ne o folëm aq shumë, si kishim shumë gjëra të njëjta bashk, ai kishte qef kafshët dhe ne kishim qef kafshët, ai na bënte për qeshur kështu, edhe në fliste për këtë website-in që nuk është shumë i mirë, nuk duhet jeni këtu, ka shumë gjëra që nuk duhet t'i shikoni në këtë website, se ka shumë njerëz që nuk janë mirë. Omegle dhe faqet e tjera të internetit të bisedave të rastësishme pan një rritje të popularitetit për shkak të pandemisë COVID-19 dhe një rritje të influencerave të njohur në YouTube dhe TikTok që përdorin faqen e internetit. Kjo ka shkaktuar edhe rritjen e numrit të miturëve që përdorin faqen e internetit.
Kur isha vogël, nga që shkoja shumë tek websajti, më dilnin shumë herë, edhe unë dhe vllai traumatizoheshim me pak fjalë. Ato na tregonin pjesët e intime dhe thonin na thonin gjëra të papërshtatshme, na kanë kërkuar shumë njerëz në ato website. Këshillime dhe paralajmërime të shumta janë lëshuar nga organet e zbatimit të ligjit vendor dhe shtetëror, pasi ka pasur rritje të mëdha në raportet e krimit kibernetik, që përfshin shfrytëzimin seksual të miturve në Omegle. Ne bëm një provë duke hyrë në biseda me të panjohur në platformën Omegle. Gjuha e përdorur që në rreshtat e parë ishte eksplicite. Ç'kemi? Ç'kemi? Si jeni? Mirë. Çfarë po bën? I eksituar. Pse? Sa vjeç je? Unë jam 13. Në një tjetër komunikim, bashkëbiseduesi shkon edhe mëtej, duke kërkuar nga vajza e vogël t'i tregoj pjesët intime. Pavarësisht refuzimit, ai ka ngul duke i intimiduar. Më tregova. Pse? Jam i eksituar. Nuk më intereson. Okej, do të shohësh Ik. Nëse në këtë platformë qëndron me orë të tëra, aty përballesh me pedofil dhe personazhe nga më të rrezikshmit. Në një tjetër komunikim, vajza e vogël i tregon moshën vetëm 13 vjeçare bashkëbiseduesit, por as ky fakt nuk e dekurajon. Madje ai këmbgul se minorenia shumë shpejt do të rritet. A je aty? Kush? Ju. Majur, nga je? Londra, ti? Si është emri jot? Sara, yti? A mund të më tregosh fytyrën tënde? Pse? Majur. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë zog tradicional i Indis. Jeni indian? Po. Sa vjeç je? 22. A je burr? Po. Ç'a do këtu? Një shoqe të mirë, që mund të ishte edhe një partnere. Por unë jam një vajzë 13 vjeçe. Mund të jemi shok. Çfarë doni të thoni me shok? Partner. Por nuk jam e rritur, nuk jam këtu për këtë gjë. Së shpejti do të jesh e rritur. Nga bisedat kuptohet lehtë se këta përdorues nga kudo në botë janë në kërkim të një raporti seksual online. Omegle aktualisht po përballet me një padi prej $22 milion, e cila u ngrit në vitin 2019 në lidhje me një përdorues të faqes që u bë viktime shfrytëzimit seksual të fëmijëve. Në vitin 2014, padici atëhershëm 11 vjeçar hyri në Omegle dhe njohë një pedofil kanadez, i cili e shantazhoi atë në këtë lloj sllavarie seksuale digjitale. Një tjetër problem janë ngacmuesit seksual, të cilët përfitojnë nga mirëbesimi që i japin të rinj dhe fëmijët. Ata hynë në lojë, krijojnë një marrëdhënie me ta për t'i ndihmuar që kjo lojë të jetë e suksesshme, dhe në momentin që krijohet një farë besimi, fillojnë dhe i kërkojnë kontakte më private, ndoshta numri i telefonit apo një kontakt tjetër më privat se sa loja. Dhe në shumë raste, kjo bisedë ka shumë rrezik që të shkojë edhe në një abuzim seksual. Fëmijët dhe adoleshentët shqiptar gjithnjë më tepër janë duke përdorur internetin për të marrë informacion, argëtuar, komunikuar me shokët e të tjerë. Pandemia e COVID-19 solli një tablon ndryshe nga vitet e tjera. Që nga 9 mars i vitit 2020, mbi 500.000 fëmijë dhe adoleshentë në vend u detyruan të përdorin teknologjinë digjitale dhe internetin si mjetin e vetëm për të komunikuar dhe mësuar nga shtëpia. Çfarë ne shikojmë është që kalimi i fëmijëve, jo vetëm thjesht për mësimin online, po në të gjithë botën online, pa krijuar mekanizma të mbrojtjes online të fëmijëve, dhe kur të mekanizma që vërtet mund t'i mbrojë fëmijët, do të thotë që në fakt fëmijët tashmë vënë një farë mënyre, me dashje, pa dashje, me hir, me pa hir, kur i thonë, i kemi ekspozuar në, do thosha, format më të këqija të informacionit të papërshtatshëm, të informacionit të rrezikshëm, apo dhe më keq të dhunës seksuale. Shqipëria megjithëse në shumicën e rasteve ka firmosur ligje dhe marrëveshje mjaft të mira, nuk ka ngritur ende mekanizmat e duhur për të mbrojtur fëmijët në internet. Raporte të ndryshme ngren me shqetësime dhe mungesën e trajnimeve për stafet e institucioneve ligjzbatuese të dedikuara ndaj krimit online.
Vendi ynë ende ka mangësi në drejtim të mekanizmave të mbrojtjes së fëmijëve gjatë lundrimit të tyre online, trajnimit të listë zbatuesve për metodat më të fundit të denoncimit dhe sigurisë online të fëmijëve dhe informimit të vazhdueshëm të shoqërisë për ta bërë internetin sa më të sigurt për fëmijët. Duket se Shqipëria ende nuk po e kupton ndjeshmërinë e madhe që mbart në vetvete kjo dukuri, e cila duhet adresuar me seriozitet përpara se të japë efekte nga më ekstremet në shoqëri. Ndërsa në vitet e fundit është vënë re një rritje e përdorimit të internetit në vend, përmirësimi i legjislacionit për të mbrojtur fëmijët online nuk ka ecur me të njëjtin ritëm. Mbrojtja kryesore që ofrohet sot fëmijëve vjen nëpërmjet normave të kodit penal, ndoshta dhe ato janë të pjesshme dhe nuk ofrojnë një mbrojtje të qartë dhe të plotë të fëmijëve në internet. Tani do të flasim pikërisht në lidhje me përgjegjësitë që duhet marrin aktorët e shoqërisë, që kanë në dorë të ndryjnë për të parandaluar ngjarje të tilla. Çfarë po bëjnë vendet e BE-s për t'ju paraprirë rreziqeve që kërcënojnë fëmijët dhe adoleshentët online? Roli prindërve, shkollës dhe shoqërisë në të gjithë këtë problematikë të përbashkët. Si fillim, hallka e parë dhe më e rëndësishmja janë prindrit dhe familja. Kemi mungesë të theksuar të informacionit, e para për të gjitha këto rreziqe, e dyta kemi prindër dhe vazhdojmë kemi prindër që nuk kanë minimumin e kontrollit mbi këtë pajisje. Prindrit kanë një rol shumë të madh. Unë do të thosha që pjesa më e madhe e prindërve janë të papërgatitur nga teknologjia e ditëve të sotme, sepse shumica mendojnë që janë të aftë për ta përdorur, por harrojnë që fëmijët janë gjithmonë 2 hapa para prindërve. Psikologët dhe punonjësit social bëjnë thirrje që prindrit të mos lejojnë fëmijët që të izolohen në vetmi. Shoqëruar kjo me një mjet celular, i cili është një kombinim i rrezikshëm. Ndonjëherë këto sfida kanë rrezikshmëri shumë të lartë, sidomos kur janë gjithmonë fëmijë të pakontrolluar, do thosha që fëmijë që i lejojmë në atë skutën e tyre, duke menduar që ai është tipi i tij, neve mendojmë që bëjmë më të mirën, por harrojmë që ky fëmijë ka nevojë për vëmendje. Dhe në shumicën e rasteve fëmijët të tillë përpiqen të tërheqin vëmendjen, por ndonjëherë prindi është i pakujdesshëm për ta vënë re. Prindrit në Shqipëri së pari nuk janë të mirë informuar rreth rreziqeve që shkaktojnë lojrat apo challenge të ndryshëm që janë online. Kështu që për mendimin tim, së pari prindrit duhet të informohen dhe së dyti duhet që të flasin hapur me fëmijët e tyre rreth problematikave që lojrat online kanë. Por a ka zgjidhje teknike se si prindërit shqiptar të mund të kenë nën kontroll fëmijët teksa lundrojnë në pafundësinë e lojrave dhe sfidave në internet? Lidhjet përmes pajisjeve mundsojnë këtë gjë. Ajo që duhet është edukimi dhe njohja e programeve të caktuara nga të rriturit. Sot mjafton që prindrit dhe fëmijët kenë të njëjtin sistem operativ, pra iOS apo Android, dhe në këtë rast prindrit kanë mundësi të kenë akses 100% në smartphone-in e fëmijëve të tyre, duke kontrolluar se me kë flasin, duke kontrolluar çfarë aplikacionesh përdorin dhe mbi gjitha edhe sa orë kalojnë në këto aplikacione. Një aplikacion që është pak a shumë problematik të kohë është TikToku, i cili gjithashtu të ofron mundësinë që ti të lidhësh 2 llogarit, pra TikTokun e prindit dhe TikTokun e fëmijës, për të patur një lloj kontrolli dhe për të monitoruar më mirë se si përdoret ky rrjet social nga fëmijët. Prindërimi është gjëja më e rëndësishme për të shpërtuar jetë. Vëmendja, kujdesi i vazhdueshëm, pse jo, ka shumë familje sot shqiptare që kanë aplikacione që mbikëqyrin fëmijët në përdorimin e celularëve të tyre, në përdorimin e tabletëve të tyre. Dhe unë i përgëzoj ata, po ka shumë të tjerë që nuk dinë fare se çfarë bëjnë fëmijët e tyre. Roli mësuesve, psikologëve, pra i shkollës, vjen fillt pas familjes. Apo e kryen kjo allk si duhet misionin e saj në lidhje me mjetet e teknologjisë dhe internetit? Pjesa institucionale, ku mësuesit në shumicën e rasteve janë totalisht të pa informuar për këto rreziqet online, si prindrit normalisht, sepse bëhet fjalë një gjenerate apo ka shumë, dhe fëmijët që në shkollë nuk mësojnë, pra pavarësisht se shkolla ka për detyrë të mësojë këto gjëra, të mësojnë se çfarë do thotë kesh një jetë me vlerë edhe online. Roli i stafeve psikosociale të shkollave duhet të jetë shumë herë më aktiv, në kuptimin që duhet t'i kushtojnë një vëmendje të veçantë përdorimit të aplikacioneve dhe media sociale nga fëmijët dhe adoleshentët. Pra duhet të shtojnë pak pjesë në orëve ndërgjegjësuese që zhvillojnë në shkollat e tyre.
Le të flasim pak për rregullimet që shtetet kanë në dorë për të bërë në lidhje me këto përmbajtje apo lojra. Ka shtete, të cilat kanë ndërmarrë masa konkrete. Rasti i fundit ka qenë në Itali, në Sicili, një vajzë humbi jetën me këtë loje të TikTok, Blackout Challenge. E dini çfarë bëri autoriteti postar italian? Bllokoi të gjitha llogaritë e TikTokut që nuk ishin moshën, pra e kishin moshën të pa identifikuar. Dhe kjo ishte një nga arsyet që duhen marrë këto modele, duhen nxitur institucionet, si të mbrojmë sa më shumë përdorimin e pa autorizuar, të shfrenuar në një rrezik të jashtëzakonshëm ndaj një grup moshe që nuk kupton veprimet që kryen. Në nivel europian, të paktën, kemi disa zhvillime pozitive, sepse fokusi tashmë nuk është vënë thjesht që bota e sigurt online, sepse ajo mund zgjidhet me ligj. Në qoftë se vazhdon me këtë ritëm siç po vazhdon, unë jam i sigurt që në nivelin e Bashkimit Evropian do të ketë ligje strikte për ato se çfarë mund të aksesojnë fëmijët online. Të gjithë duket se po reagojnë për të parandaluar, pasi tashmë rreziku nga hapësira e pakontrolluar online duket e qartë. Shqipëria duket mbrapa në këtë drejtim. Ne zbuluam më sipër se të paktën 2 raste vetvrasjesh dyshohen se kanë si shkak pikërisht lojrat apo komunikimet online. Nisur edhe nga raste të shumta denoncimesh për pornografi online me të mitur, situata bëhet alarmante. Numri i fëmijëve që po ekspozohen, më thënë, lojra të rrezikshme, gjithë të thosha informacione pa përshtatshëm, është një masë kaq të madhe sa vetëm ligji tashmë mund të vërtet të bëjë diçka. Ekspertët shkojnë më larg, teksa thonë se hapësira online po përdoret për qëllime edhe më të mëdha. Mund të ndodhë që edhe pa dashjen tënde mund të përfundosh viktim, jo vetëm me aspektin e jetës, ku kërcënohet seriozisht jeta nëse ti merr pjesë në sfida të vështira, por edhe për sa i përket fenomenave të tjera, për shembull të bullizmit, të diskriminimit, të gjuhës së urrëties, të kërcënimit, të shantazhit, dhe ka indikator ku edhe grupet kriminale po përdoren rrjetet sociale për të rekrutuar fëmijë me qëllim trafikimin dhe shfrytëzimin e tyre. TikTok, për të cilin folëm më lart, po shihet me dyshim në disa vende të botës, përfshirë Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Disa prej vendeve po mendojnë edhe mbylljen e plot aksesit në këtë aplikacion. Rreziku në këtë aplikacion ka qenë evident, jo vetëm për të miturit, por edhe për të rriturit. Së fundmi, të gjithë jemi bërë dëshmitar të konflikteve të ashpra që kanë degraduar në krime. Në një rast, një personazh i bëri njohur në Shqipëri përmes platformës TikTok u mor peng dhe videoja teksa i kërcënohej dhe dhunohej nga grupi kundërshtar u bë virale në internet. Faktikisht unë ka të paktën 2 vite apo 3 vite në gjithë pjesëmarrjet e mia në diskutime që janë bërë për aplikacionin, gjithmonë kam propozuar që TikToku duhet të mbyllet. Mund të mbyllet përkohësisht, por edhe këto janë shqyrtime që i takojnë pastaj pjesës së autoriteteve që merren me pjesën e menaxhimit të ngarkimit të materialeve apo transmetimit të materialeve audio apo vizive. Në perceptimin tim, bazuar në eksperiencën time, unë i qëndroj fort dhe besoj fort që në këto momente është shumë rëndësishme që TikToku të mbyllet në Shqipëri, sepse filtrat e TikTokut kryesorët nuk kanë algoritma për të kapur përmbajtjen e kontentit në gjuhën shqipe. Dëshmitarja dhe bashkëpunëtorja jon 13 vjeçare, e cila ndau me ne përjetimet e saj dhe të miqve me lojra dhe rrjetet sociale, ka një thirrje për bashkëmoshatarët e saj. Mesazhi im është që kur je i vogël mos u fut në websajte që nuk të duhen të futesh, sepse mund të traumatizohesh dhe mund të të ngelje si e gërvishtur, si një e gërvishtur shumë e thellë në lëkurën tënde, që nuk ikëm më me ty. Dhe kesh për jetë. Ky dokumentar solli dëshmi dhe të dhëna që flasin hapur për rrezikun e disa lojrave dhe sfidave online që luhen nga fëmijët dhe adoleshentët shqiptar. Këmbanat bien për familjen, shkollën dhe gjithë shoqërinë shqiptare. Masat e duhura nuk duhet vonojnë, pasi ndjeshmëria për fenomenin është konkrete dhe shqetësuese. Ky dokumentar ekspozoi një pjesë të hapësirës së errët online.
Një botë e pafundme me lojra dhe sfida ekzistojnë dhe gjenden jo më larg se telefoni në dorën e një fëmie.